Përshëndetje nga ABC News dhe mirë se erdhët në Djela Sprint. Do flasim gjithsesi sot për futbollin shqiptar, natyrisht dhe për Europianin U21 që është programuar për në 2027 së bashku me Serbinë. Pritet vetëm zyrtarizim, megjithatë do diskutojmë gjithsesi për këtë temë në mbrëmjen e sotme. Natyrisht do të flasim për kampionatet e huaja, Serie A, Bundesliga Gjermane, Premier Liga dhe La Liga. Ndërkohë që Europa League në mesjavë dhe rikthimi i Champions League me ndeshjet e dyta do të jenë pra pjesë e mbrëmjes sonë të sotme. Pa më kohë i prezantoj formacionin e Djela Sprint. Ledio Panu, trener. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Ledio. Mirëmbrëma. Partizani fiton dhe merr vendin e dytë. Një ndeshje bindëse për Partizanin, tregoi potencial, i tregoi edhe ekipeve tjera që është një ekip i denjë për titull. Ermal Tahiri, trener, mirëmbrëma Ermal. Mirëmbrëma. Ndërkohë që Dinamo deri në frymën e fundit e kërkon fitore. Ne ka arritur dy herë këtë. Kam ngulja për të fituar dhe pjesa e më sakt trajnerit dhe ndrimeve që bëri trajneri për të fituar ndeshjen ndan dhe rezultatin, pavarësisht se vllaznia ishte 90 lojtar. Po. Ardian Mema, trajner, mirëmbrëma Ardi, mirë se erdhët. Mbas 6 barazimeve rresht, Tirana arrin fitoren e parë në këtë kampionat në javën e 7 me protagonist Prengën, i cili shënoi një dy golësh, themi europian. E para që Tirana, pjesë të parë, mu duk një ekip, thash, nuk ka mundësi të fitoj këtë ekip. Pastaj pati ndeshjen e dytë, pra kishte dy tablon ndeshje. Ne pjesa e dytë ishte një kthim kështu totalisht dhe e mendoj që e meritoi ndeshjen pavarësisht se e gjeti shumë shpejt golin dhe ai dha një lloj entuziazmi Tiranës që arriti dhe të shënoi golin e dytë. Megjithatë është një ekip që paktën nuk ka humbur dhe sidomos me pjesën e dytë që bëri sot të jep shpresa. Ka bërë dhe ndeshje tjera të mira, është ndryshuar edhe në fund, pra minutë 94-95, mos gaboj me në Ballç, mos gaboj. Dhe i ka pas mundësit për t'i pas të dy ndeshje pra të fituar, por që futbolit t'il është. Me gjitha të, kjo është rrugën barë. Themi, kaloj një ngërsh ndoshta psikologjik. Ndoshta ka kaluar ngërsh psikologjik. Qartë, Nërtan Prithi, kolegë i ABC News, mirëmbrëma tani, mirë se erdhët. Nërkohë tani ti ndjek gjithmonë informacionet e fundit, ngjarje më të rëndësishme sportive, ndryshme emisionin tënd Sport Center pra çdo ditë së bashku me Bled Kukën dhe redaksinë e sportit, kështu që në një mënyrë na sjellësh detajet dhe kikat e fundit që na vijnë nga sporti ndërkombëtar. Çfarë veçanta ke? Atëherë gjëja më kryesore, ndeshja më rëndësishme e dielës, normalisht ishte derbi i Madridit, Atletico me Real Madrid, pjesa parë 0-0, pak raste nga një rast nga një goditje në port për dy skuadrat. Pra ndeshje kursyer, thënë. Siç mund të jetë një ndeshje Atletico Real Madrid, ku gjithmonë pavarësisht emrit nuk pritën një spektakli ma, si do mos kur luan një skuadër e drejtuar nga Cholo Simone, kështë e parë Napoli po fiton, këto janë 2-0 me Monzën, këto janë rezultatet e fundit, se i përket... Dikoj që hap pasami...